I nëzeti Afrikan bulon Balkanin, Macedonia, Kosova, Serbia, Malizi dhe Greqia janë përfshirë nga temperaturat të lartat të cilat kanë siel jo pak probleme. Në Macedoni, metrologët japin alarmin se termometri do të shkoj në 20 gradë Celsius, të njëtet për ashikime vlejnë edhe për Greqin, e cila kërcenojt si shdo vit nga përhapje e zjarëve. Zonat më të goditre e Naf Plio, Naf Triplos, Kifisa, Antika dhe Samos, Autoritetet vendës e kanë marrë masa të menjëhershme për të shmangur për hapjen e vatrave të cilat kërcënojnë mosë shumë të zona turistike. Temperaturat të larta e në dhe në Serbi e Maltëzi, ku deri tani termometri ka shkuar në 37 gradë Celsius. Pra e meteorologve nuk janë aspak optimiste për fundjavën, pas i pritët që vala e të nxedit të vazhdojë edhe në ditët e ardshme.